Procesi vettingut është rikthyer sërish në kuvend, pasi operacionin ndërkombëtar i monitorimit i ka dorëzuar avokati të popullit listën me rekomandimet e reja për kandidatët. Nga 193 aplikant, vetëm 84 përmbushin kriteret formale, ndërsa vetëm 67 prej tyre janë vlerësuar pozitivisht, si të përshtatshëm për institucionet e riblerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Bazuar në kontrollet mbi kriteret e kualifikimit të kryera nga Komisioni i Vlerësimit në zyrën e avokatit të popullit, u publikuan dy listat e konsoliduara. 84 aplikant janë vendosur në listën e kandidatëve, të cilët përmbushin kriteret formale. Nga këta, 17 janë vlerësuar me rekomandim negativ nga ONM, 109 aplikant janë vendosur në listën e kandidatëve, të cilët nuk përmbushin kriteret formale. Nga këta, 70 janë vlerësuar me rekomandim negativ, 39 nuk janë vlerësuar me rekomandim negativ, por ekspertët ndërkombëtar pajtohen me antarët e Komisionit të Vlerësimit të Zyrës së Avokatit të Popullit që këta kandidat nuk përmbushin kriteret formale. Për rrjedhoi, 67 aplikant mbeten të përshtatshëm për listën përfundimtare të votimit për shqyrtim nga kuvendi. Ndërkohë operacioni ndërkombëtar i monitorimit njofton se ka riorganizuar ekipin e tij të vëzhguesve ndërkombëtar, të përbërë nga antarë të nivelit të lartë, nga gjyqësori i Shteteve Anëtare të Bashkimit Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara. Ndërsa në njoftimin për mediat, kryetaria ONM-s, zonja Henovefa Ruiz Calavera, thekson se tashmë është përgjegjësia e kuvendit të Shqipërisë të emërojë antarët e institucioneve të riblerësimit pa vonesa të mëtejshme. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit shpreson në fillimin e zbatimit të procesit të riblerësimit për t'u përgjigjur pritshmërisë së qytetarëve të Shqipërisë për një sistem gjyqësor plotësisht të pavarur, të paanshëm, llogaridhënës dhe profesional. Menjëherë pas vlerësimit dhe rekomandimeve për kandidatët nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit, avokati i popullit dorëzoi në kuvendin e Shqipërisë listat dhe dosjet e kandidatëve aplikues për institucionet e vettingut. Në bazë të ligjit për riblerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, parlamenti ka 3 ditë kohë për të mbledhur në seancë dhe për të miratuar komisionin ad hoc me 3 antarë të majorancës dhe 3 të opozitës, të cilët do të përzgjedhin antarët. Procesi vettingut u rikthye nga kuvendi për shkak të mungesës së kandidatëve.